E nisi me buxhetin në dispozicion, a është ai mjaftueshëm për të mbështetur 70.000 fermer? Nuk është as pak i mjaftueshëm, mjafton përmendim që është 5 herë më pak nga mesatare e rajonit edhe 15 herë më pak nga fondet që e Bashkimi Evropian për fermerët. Mjafton ky krahasim tregon që nuk është i mjaftueshëm sepse besoj që në rajon dhe në Bashkimin Evropian mënyra e alokimit të fondeve dhe studimet për nevojat e bujqësisë janë më të avancuara dhe janë më afër nevojave sepse duke konsideruar që kemi bujqësi tek ne me nevoja më të mëdha se në rajon dhe në Evropë përforcohet gjykimi që këto fonde janë krejt të pamjaftueshme për bujqësinë. Unë doja të specifikoj edhe një dukuri që është unike, që ndodh vetëm në Shqipëri, është ashtu si thatë ju 3.2 miliard ose 31 milion euro afërsisht, por unë duhet të nënvizoj për ju dhe për të lishku situaj fatin që 7.5 milion euro nga ky 31 milion është shpenzime për implementimin e skemës. Që do të thotë 7.5 milion euro shkojnë tek infrastruktura, tek pagat, tek infrastruktura e zyrave e arep, të cilët presin aplikimet e fermerëve, bëjnë verifikimet dhe miratojnë fituesit. Pra të harxhosh 7.5 milion euro sot në kohën që jetojmë, në periudhën e digitalizimit dhe shumë favoreve të tjera për të ulur shpenzimet e implementimit është unike dhe po ta krahasoj me rajonin është krejt e kundër, është kontraverse fakti sa shpenzohet për shpenzime implementimin në Shqipëri dhe në vendet e rajonit. Këto dy tregues, sasia e fondeve dhe kosto e implementimit janë gjërat kryesore që do doja diskutonin për skemat e mbështetjes të fermerëve për vitin 2024. E drejta, do të ishte më i vogël ky hendek nëse i parë nuk do të ishte pezulluar, do të ishte ende aktiv? Fondet e partit janë diçka tjetër, janë për investime në bujqësi, për në kuadrin e aderimit të Bashkimit Evropian, fondet IPA i jepen për ofruar standardet e bujqësisë tonë me standardet e Bashkimit Evropian, dhe synojnë përmirësimin e teknologjive dhe përmirësimin e cilësisë produkteve që të parafrohen standardet e Bashkimit Evropian. Normalisht mungesa e fondeve partit është një humbje e madhe për bujqësinë shqiptare, por këto janë skema kombëtare dhe unë krahasimet i bëra me skemat kombëtare të vendeve të rajonit dhe me Bashkimin Evropian. E kuptoj. Që nuk ka në fondet e parë.